duke pas një kërkesë të madhe nga turistat si vendas dhe të huaj për pjesën e videoklipeve dhe xhirove ditore për një kënaqësi dhe për një rikujtim të kohëve të mëparshme, jemi munduar që çdo vit të organizojmë një festë të tillë për të ekspozuar makinat tona makinat klasike. Për çfarë i kërkojnë më tepër turistët përveç se videoklipeve dhe xhirove tjera, për çfarë i duan? Përveç videoklipeve dhe një shëtite që mund të bëjmë në parkun e Divjagës, kërkojnë dhe janë disa njerëz domethënë që janë të apasionuar për makinat e vjetra dhe kërkojnë si për ndezje, qysh ka punimin ose për punën e motorit, që ka specialist ose njerëz të fiksuar të pjesave makinave dhe i kërkojnë për t'i parë. Janë në gjendje pune? Po, të gjithë janë në gjendje pune, si makina. Ne zakonisht nëpër videoklipet e shumë personave të njohur në Shqipëri jemi të disponueshëm, sepse është një trend i ri që ka dalë i makinave old timer ose makina klasike dhe mundohemi që gjatë kohës kemi një risi të re të makinave të vjetra. Numri i tyre i plotson kërkesat për t'i pasur nga turistë vendas apo të huaj? Numri është disi konsiderueshëm për momentin. Mundohemi që vit për vit ne të sjellim nga një risi të re të makinave sa më të vjetra për t'i ekspozuar, por që besoj që jemi brenda normave të numrit kërkuar. Çfarë tipe makinash janë dhe sa të vjetra? Bëhet fjalë, momentalisht kam që nga 76 e sipër. Kam një Ford Maverick, një Corvette të 77-s, një Cadillac Eldorado të 82-shit, një Rolls Royce, një Benz. Ka makina të ndryshme në vite të ndryshme, po bëhet fjalë mbi 76. Është vështirë, kanë kostot i mbash në gjendje të mirë pune? E vështirë nuk është, kostot janë disi pak që na vrasin, por dhe puna e pjesave, se ne zakonisht kemi të pjesa e makinave amerikane që sjellin në Shqipëri dhe është pak problem për përshtatjen e pjesave të makinave amerikane me makinat europiane. Dhe gjatë gjithë kohës mundohemi ose me modifikime ose duhet presim që të vinë pjesët nga jashtë. Në zonën e Divjagës. Atëherë përshëndetje. Këto janë evente që në fakt janë evente të domosdoshme dhe të nevojshme për çdo qytet. Sidomos për Divjagën, duke qenë se jemi edhe në sezonin veror, ku kemi edhe praninë e shumë turistëve, që është një numër gjithnjë në rritje. Vlen për ta vlerësuar këtë event, pasi kjo tërheq jo vetëm njerëzit lokal, por gjithashtu edhe turistët. Arsyeja që pse i tërheq turistët është sepse çdo njeri ka kujtimet e tij pra me çdo makinë. Një kujtim që mund ta ketë pasur në familje, mund ta ketë pasur një komshi, mund të ketë pasur një histori tjetër që ka ecur apo e ka pasur një afërm i tij. Prandaj janë me shumë interes. Mjetet posedimi një makinë retro në Shqipëri, dhe jo vetëm makinave, por gjithashtu edhe motorcikletave, është bërë trend tashmë. Është bërë trend dhe është bërë si formë mode për të marrë pjesë në këto evente. Dhe këto evente vlen jo vetëm për të apasionuarit, por gjithashtu edhe për qytetin apo për bashkinë ku zhvillohen. Pasi këto është një event më ndryshe apo edhe për të kaluar një pasditë ndryshe nga gjithë të tjera. Pra jo vetëm ai kalimi thjesht për të qëndruar në kafe, por gjithashtu dhe njoja e historisë automobilave edhe për të rinj dhe për fëmijët. Siç e shikoni këtu ka edhe fëmijë të vegjël, apo të rinj, apo gjimnazist, pra adoleshent, të cilët nuk janë njohur më parë me këto automjete. Sepse makinat retro janë për atraksion në turizmin, është një akses plus që shtohet të rishtas turizmit Divjagës. Makinat e retro dhe motorat shikoni në Divjagë janë shtuar shumë dhe jepen dhe me qira ditore për turistët dhe që janë mjaft lirë në krahasim me makinat e tjera. Janë shumë funksionale, shumë bukura, klasike. Për mua është që jam më e bukur, sepse unë jam pasionant i makinave dhe motorave të vjetër dhe besoj se edhe për njerëzit është po e njëjta kushte, se ka kuptim ndryshe. Për pjesë e turizmit dhe për ju që i keni, a është kosto për t'i mbajtur? Patjetër që është kosto për t'i mbajtur, që të restaurosh mjetet e vjetra, gjithmonë ka kosto. Unë do të flas për shembull vetëm për të motorin që shikoni këtu. Vetëm ky motor janë hedhur 7 milion lekë. Lart, pasi të gjitha pjesët janë blerë në eBay. Ky motor është patent ushtarake, ka qenë në 3 fuqive të Rusit, Gjermanit, Kinezit
e mori dhe sistemi enderotës. Dhe këta janë përdorur në ushtri, janë përdorur në pararoj të ushtrisë. Dhe janë të trashëguar, për shembull, ky motor është i viteve 57. Unë e kam riparuar, e kam sjellën të gjendje duke blerë pjesë në eBay. A kërkohen nga turistët edhe pse? Kërkojnë shumë nga turistë për nostalgji të kohës, që kanë qenë ato vite, kanë ekzistuar të tillë motora. Patjetër që sot janë prodhuar motora më të fuqishëm, më Çfarë shumë. kërkon një turist nga këto? E merr për xhiro, bën foto për E çfarë? bërë për foto, e merr për nostalgji të kohës kaluar. Kanë kërkuar dhe ti blejnë? Patjetër. Unë kam gjetur mbi 3-4 motora. I blej të vjetër, i restauroj dhe i shes.